Agjërimi është duke na treguar se ne mundemi, ne mundemi edhe ma shumë, ne mundemi të ngritemi dhe ta falim namazin e sabahut gjatë gjithë vitit, ashtu siç ngritemi në syfyr gjatë muajit Ramazan. Ne mund të falemi gjatë gjithë vitit, ashtu siç falemi në Ramazan. Në Ramazan falim edhe namaz nate, falim teravi, falim nafile. Kjo tregon që ne, ne mundemi. Ne jemi ata që mundemi të qëndrojmë agjërueshëm 10 orë, 12 orë, 13 orë, për kand, vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall. Kur, kur ne e kemi ba nijet, Kur ne kemi vendosur qëllimin e pastër për hir të Allahut që ne do të agjërojmë, ne mundemi, a nuk jemi ne ata që mundemi edhe të falemi, ne mundemi edhe ma shumë.